Bash e kom nusen e djalit, shumë e du tepër. Ma shumë se vajzë me pas. Tash duhet me nis prej veti gjithkush. Unë kisha pas qef nusja jeme me nejtë në shpi tem, me djalë, me i pa fëmijën, me jau ditë, qysh me thonë, me i dashtë fëmijën, me i këqyrë, me pa, me shku te familja e burrit, me i vizitu, me i dashtë, me i respektu. Krejt ju kisha bo apel, krejt vajzave, krejt. Me i dashtë familjen burrit, me i dashtë kunatat, me i dashtë familjen komplet burrit të afërt që ki. Mirë, faleminderit ju. Po mirë. Ka po na vini? Unë? Ka po na vini? Vi prej Nikçiqit. A ke vajza? Jo, s'kom vajza. Dy djem. Të bet merak që s'ke? Po, shumë, jet merak që nuk kom vajza, po çka me bo, tash u bo vonë. Kjo është jeta. Këna që me bo, se shumë vajza të du tepër diçka. Dhe mungojnë, po. Kisha pas qef me pas, po. Qa me Besoj që nuset e djalit kemi bo si vajza. Po, bash, e kom nusen e djalit, shumë e du tepër. Ma shumë se vajzë me pas. Shumë mirë. Ti vajza s'pas, kisha me bo një pyetje për vajza, po nashta në përgjithësi, mundesh me na përgjigj. Tash duhet me nis prej veti gjithkush. Unë kisha pas qef nusja jeme me nejtë në shpi tem, me djalë, me i pa fëmijën, me jau ditë, qysh me thonë, me i dashtë fëmijën, me i këqyrë, me pa, tash s'mundesh me mësu kërkon. Pse ky ky raport është është acaru pak? Nuk e di. Sidomos kur të martohen, domethënë, kunatat fort nuk ju dojnë. Vallahi nuk e di. A ndoshta që përzihen apo çka? Përzihe, po më përzi, s'po don kërkush me i përzi kërkujna. Nashta edhe qaty është shkaku, qa po di unë. S'po do kërkush me i përzi në kurgjë. Se kush po don me bo vetë çka du. Ti kalu me na. Ka ra me jetu me kunatat? Nuk më ka ra me jetu me kunata, po kunatat i du shumë si me pas motra, se kena kalu mirë me to, megjithëse nuk janë këtu. Po, unë nuk e di dikush qysh ka raporte të këqija, unë për veti kom pas raporte të mira shumë me to dhe kom hala. Edhe me familje të burrit kom pas raporte të mira dhe kom. Po nashta tash një moshë që na kon një gjeneratë pak më vjetër, ma ndryshe kon, tash të rejat janë pak ma ndryshe. Që me bo, ama raporte të mira duhet me pas me familje të burrit e me normal përgjithësi. Shoqni, gjithkun. Po. Këto kunatat të xhelozojnë mes vete. Që kanë xhelozi? Po kanë xhelozi, normal që kanë, po nuk duhet me pas. Nuk bën me pas xhelozi. Unë për veti s'kom xhelozi, kom qef me pa mirë, e pse kom kunatën, nashta edhe ma mirë se unë me kom diçka, mu veç kom qef, si kunatën, si gjithkon. Krejt në fund, që e kishte një mesazh gjithë atyre vajzave te familja e, domethënë, e vet që nuk shkojnë tash pasi që janë martu dhe i kanë domethënë kunatën e tyre. Që e kishte thënë një mesazh? I kisha thonë me shku te familja e burrit, me i vizitu, me i dasht, me i respektu. Krejt ju kisha bo apel, krejt vajzave, krejt. Me i dasht familjen burrit, me i dasht kunatat, me i dasht familjen komplet burrit të afërt që ki, me pas sjellje të mira, marrëdhënie të mira. Unë për veti, qështu kisha pas qef. E nderume, të uroj ma të mirat në jetë. Faleminderit shumë që u bërë pjesë e emisionit.